Zoti Kryetar, së pari, do të duhet që ky Kuvend t'i kërkojë Policisë së Shtetit të ndalë menjëherë dhunën ndaj qytetarëve që protestojnë jashtë godinës së Kuvendit. Është e papranueshme që sot godina e Kuvendit, në një perimetër të zgjeruar, është rrethuar nga forca sigurie, a thua se qytetarët tanë na rrezikojnë ne, deputetëve të këtij Kuvendi, jetën. Pa asnjë diskutim, pa asnjë diskutim, Taulant, të rrezikojnë të të bëjnë pis kostumin me ndonjë vezë, e di që e ke të shtrenjtë, por ky nuk është halli i Kuvendit dhe nuk duhet të jetë as halli i Policisë së Shtetit. Përkundrazi, halli i Policisë së Shtetit duhet të jetë ta verifikojë atë markën e kostumit tënd dhe të verifikojë edhe të ardhurat, se ku i ke gjetur paratë për atë kostum të shtrenjtë ti dhe disa prej kolegëve, jo të gjithë kolegët e mazhorancës. Por kjo nuk justifikon kurrë dhunën ndaj qytetarëve, përdorimin e mjeteve disproporcionale kundër protestuesve dhe atë që po ndodh jashtë kësaj salle të seancës plenare. Prandaj, zoti Kryetar, në emër të Kuvendit, nuk e nderon ajo që po bën Policia e Shtetit Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Askush prej nesh nuk do të duhet të ndihet i rrezikuar nga kritika e qytetarëve. Askush prej nesh në këtë sallë nuk duhet të ndihet i rrezikuar nga kërkesat e qytetarëve, përkundrazi, dhe prandaj e kemi votuar edhe kundër projektkalendarin. Ne duhet t'i marrim shumë seriozisht kërkesat e qytetarëve, duhet t'i bëjmë pjesë të këtij programi të punës. Kanë kërkuar shfuqizimin e disa ligjeve, duhet t'i shqyrtojmë me urgjencë dhe jo të rrimë në heshtje, ndërkohë që atje të moshuar, të rinj, janë duke u dhunuar nga punonjësit e Policisë së Shtetit. Detyra e Policisë së Shtetit është të ruajë rendin dhe sigurinë. Detyra e Policisë së Shtetit është të arrestojë eksponentë të krimit të organizuar. Detyra e Policisë së Shtetit është të parandalojë ngjarjet kriminale. Detyra e Policisë së Shtetit është të parandalojë sulmet ndaj qytetarëve. Nuk ka asnjë rrezik institucioni. Zotrote, si të gjithë ne të tjerët, ke hyrë krejt lirshëm në sallën e seancave plenare, nuk të ka rrezikuar asnjë qytetar, nuk të rrezikon as veza e qytetarëve. Po, atëherë për çfarë e keni kërkuar mbrojtjen e Policisë së Shtetit? Për çfarë keni vu perimetrin deri te rruga e Elbasanit, a thua se kush po hyn këtu? Po hyni ju, edhe do duhet me ju mbrojt, do duhet me ju mbrojt ju nga rruga e Elbasanit e deri te rruga e Dibrës, se ju rrezikohet ju, se ju rrezikohet ju, se kanë të drejtën e tyre për të protestuar. Për t'u mbrojtur, pra e keni kërkuar ju mbrojtjen. Po frika juaj nuk mund të justifikojë kurrë dhunën ndaj qytetarëve. Frika juaj nuk mund të tolerojë kurrë dhunën ndaj qytetarëve. Keni frikë, mos hajdeni në Kuvend. Keni frikë, mos hajdeni në Kuvend. Keni frikë nga qytetarët, fshihuni dhe bëni mirë të fshiheni, se i keni marrë shpirtin 14 vite qytetarëve. Dhe ky është reagimi që meritoni, ky është reagimi që meritoni dhe ky është reagimi që do të merrni. Do ju nderonte secilit prej jush, a ka mundësi t'i thuash të pushojnë? Ju lutem, mbani qetësi të dëgjojmë kolegun Bardhi. Ju lutem, mbani qetësi. Qetësi, ju lutem. Frikën tuaj mos ja impononi Kuvendit të Shqipërisë. Frikën tuaj mos ja impononi qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Kostumet tuaja të shtrenjta që keni hasur ja bëjnë pis me vezë, mos i përdorni si justifikim për të dhunuar qytetarët. Lejoni qytetarët të protestojnë, e kanë të drejtë kushtetuese, nuk ja mohoni dot as ju përmes frikës tuaj, as Policia e Shtetit duke shkel Kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Shqipërisë. Të dhunosh të rinjt, të dhunosh të moshuarit dhe të përdorësh ndaj tyre mjete disproporcionale është një shkelje flagrante e Kushtetutës, është një shkelje flagrante e ligjit dhe është. A ka mundësi ti, zotrote? Po shko pyet tët vlla. Shko pyet tët vlla që e ke në burg, se ta shpjegon ai policinë e shtetit. Ti shko pyet tët vlla që e ke në burg, se shko pyet tët Ju lutem mbani qetësi, përfundoni zoti Bardhi se ka mbaruar koha. Përfundoni. Jo, koha s'ka mbaruar. Po të përfundoni. Koha s'ka mbaruar sepse gjatë gjithë kohës Përfundoni pra vazhdoni, përfundoni. Gjatë gjithë kohës duhet përballemi me frikën e këtyre. Frika e këtyre është ligji i shtetit. Kanë frikë këta. Urdhërohet 2000 punonjës policie të dhunojnë qytetarët. Po ça kuvendi është ky që ka frikë nga qytetarët? Ça kuvendi është ky që ka frikë nga zëri i qytetarëve? Çfarë kuvendi është ky që refuzon kërkesat e qytetarëve, shqetësimet e qytetarëve? Ky nuk është kuvend, zoti kryetar, kjo është strehë, bunker e këtyre që kanë frikë nga qytetarët dhe sepse kanë shkelur dhe vazhdojnë të shkelin ligjin duke abuzuar me përgjegjësitë e tyre, duke abuzuar me pasuritë publike, duke abuzuar me fondet publike. Zoti Balla replikë. Një sekondë, o djalë, o, o, o. Ere me djalë, e se ka rregull këtu, o ti parash. Mere këtë se do flasim tani, ej. Ej, hajde këtej. Ngrit poshtë, le. Ngrit poshtë, le. Asistenti. Merrni fjalën në procedurë kur të vijë radha, ju lutem. Po jo se s'merret kështu siç e doni ju, ju lutem. Ta përfundojmë këtë pikë, ju lutem. Ta përfundojmë këtë pikë, ju lutem. Zoti Balla, fjala për replikë. Faleminderit, zoti kryetar. Në replikë me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sot në fakt meqë folët për frikë, hera e parë në histori që ti ke ardhur para meje në seancë. S'kishte ndodhur ndonjëherë, sepse gjithmonë vij i pari, por kësaj radhe ma kalove kishe ardhur që në 8 dhe të gjeta dhe në kafe me Gonen. Tani sa i përket pjesës së kostumit, rritu sa të duash, as nuk e mbush, as nuk e kënaq dot kostumin tim, që të jemi të qartë për këtë pjesë në të gjitha aspektet e një diskutimi, por është keqardhja e madhe që kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Partia Demokratike e vlerave të mëdha, e përfundon diskutimin dhe dashur qytetarë shqiptarë, kush është dallimi më i madh mes këtij grupi parlamentar dhe këtij grupi parlamentar? Ky grup parlamentar as ka vuajtur nga 12 qershori 1991-shit e deri më sot nga sindroma e Stockholmit. Ju vuani nga sindroma e Stockholmit, ku i përdhunuari bie në dashuri me përdhunuesin. Do ti t'ja plotësosh, do ti t'ja plotësosh kërkesat protestuesve. Saliu në burg, thot protesta. Plotësoja pra kërkesën protestuesve, çoje Saliu në burg. Ja plotëson dot kërkesën. Ja plotëson dot kërkesën. Sa i përket ta thash, nuk të fus dot brenda kostumit tim se nuk më pëlqen. Kështu që në këtë këndvështrim, zoti kryetari i Kuvendit, meqense nuk kishim propozim për Përfundoni, ju lutem. Nuk kishim ndonjë propozim për kalendarin, meqense kishte një kundër, një pro, atëherë ju lutem hidhni në votim kalendarin sipas procedurës. Faleminderit. Replik mbi replik nuk mund të bëhet, zoti Bardhi.